Perimihem sau de preministră, jamen dhe rua si vim pra njush, me një kënaqësit madhe, dhe me falenderimet më të mëdhaja që u zgjidh problemi që është esime. Quhem Evlude, Meme Tukaj, kam punuar 30 vjet në spitalin ushtarak, 2 vjet u përkujdesa për burin basi e kisha të smur, dhe mora një pension shumë të vogël, pasaj burin nuk jetoj më, mora gjysmën e pensionit burit, dhe më vonë, busha moshën dhe mora pensionin tim. Një pension jeshtë zakonisht i ullët, prej 4.800 lek të vjetra, që kisha punuar dhe kisha bërë dhe shkollë të lartë, jo vetëm shkollë e mesme, dhe me aqë, por unë nuk fola, sepse me ndoja gjithë mosë nuk do zgjidhet problemi. Ku të shkoj, vajta një në sigurimet shoqërore, të një sinjë djetori, leqës të pret një, së më prit njëri, po nuk desh me dit njëri fare, kështu që i shkova në shpi dhe në bëla gojë dhe nuk fola. Më dhonë, më duke më thonë gjithë njerëzit që shiko kërko të drejtën tënde, kërkoj të drejtën tënde, shkova të portalet, të Partia Socialiste aty, më pritën jashtë zakonisht mirë, si kur tisha nëna e tyre, si kur tisha motra e tyre, me fjalet më të mira, me një dashuri si kur nuk e di si ta them, problemi im u pa, u shqyrtua dhe unë e fitova të drejtën time. Mora dhe një pages plus dhe pensioni ushtua, u bët 200.000 lek, nga 100.000 lek i ka marrë gjithë jetën për 20 vjetës. Tashi, ne pensionistat kemi një qikë nevojë dhe shtesën, dhe shtesën edhe ato dhe të gjitha. Nuk gjithë fjalë për të falenderuar, për këtë më duket si kur kam lidur dhe një herë dhe jam bërë 20 vjeqe dhe një herë. Me gjithë se jam 7 vjetë e 4 vjeqe. Falemderit, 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 nuk di, të përthun dore një herë. Unë, të kam së djallin tim, shumë falemderit. Dhe kam edhe një qikë emocioni, më falni. Normal. Me që keni ju për mu, shumë durove. U kam dalë një fotografi me ju, dhe isha dhe një fotografi sot ka bëjnë të që. Pa tjetën, bravo. Nuk ka shansë.